رسول الله حبيب الله، رسول الله حبيب الله، رسول الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله استندرشم ندت ورزدوينا إن شاء الله مليجرات النستة ترى مراض نهورين بشكين ذات القرآن. الصوت بإذن الله تعالى دت فلاسنا براذيتية السورة ون القرآن الكريم ذا آياته. Nëse ndalna dhe shikojmë, thamna që surat ndahën dysa pjesë surat e Kur'anit që Allahun Subhanahu wa Ta'ala e ka zbrit. Dhe ajetet Allahs të ndershëm, këto janë ndarjet e surave dhe ajetet e Kur'anit Kerim janë ashtu si i ka ndajt Allahun Subhanahu wa Ta'ala. Ashtu si na ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe këto ndarje dhe këto radhitje janë të veçanta të librit Allahut subhanahu wa taala. Nuk ka libër tjetër që ju përnget këtyre ajeteve dhe këtyre surave që i ka zbrit Allahu subhanahu wa taala. Nëse dalna dhe shikojmë e para, Allahs të ndershëm, sure. Nëse ari thënë dikujt na lexon një sure, apo ndalësh e thua e kam mësuar një sure prej Kur'anit. Aspektin gjuhësor ndahet dy pjesë: sura pa hemza e në sura, do thot me hemza. Me hemza, Allah së të ndërshën kur të vajnë, sura, do thot është e marët prej diçkaj, do thot që jetë. Nëse pi diçka dhe jetë në i sendë. Prej asaj, ke pi diçka dhe kam betë një piesë, i thonë që kjo piesa që kam betë. Do thot në aspektin gjusor, për flasmi. Edhe surja, do thot është marë një piesë, do thot se prej krejt Kur'anit, kur ta marrësh një sure, një sen të jesën diçka të pjesë tjera të Kur'anit. Kurse sura që thonë pa hemza është në aspektin gjuhësor që ka pozit dhe është i lartë dhe ka nder. Prej është e marrët prej murit apo që është rrethëkuar me një kala me mur. Edhe murnat që i rrethëkojmë shtëpia tona janë të lartë apo dhe të nalt. E në këtë aspekt, edhe surja thot e ka marrë emnin sura për shkak se fjala Allahut, surjet që i ka zbrit Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an, janë të larta dhe janë të ngritura. Ashtu si është muri i lartë dhe i ngritur, ashtu edhe surat fjalët e Allahut subhanahu wa ta'ala janë të ngritura. Për këtë thot e ka marrë emnin prej kësaj i përngon. Surat i përngojnë murit, zidit, i cili është që ndërtohat tull mbi tull edhe teri sa bot i nalt. Edhe ajetet Allahun subhanahu wa ta'ala, surat Allahun subhanahu wa ta'ala, sura pas sura, janë bën 114 sura dhe është bën një Kur'an. Në këtë aspekt, Allah të dërshëm, i përngojnë
do të thotë fjalët e Allahut subhanahu wa taala i kanë parashkruar në aspektin gjuhësor. Kurse në aspektin të Islam, terminologjinë të Islamit është të thotë disa ajete apo një grup i ajeteve të Kur'anit, të cilët janë afru, janë bashkangjit njëri tjetrit, deri disa sure të cilët janë të gata dhe disa të shkurtura, ashtu si ka dosh Allahu subhanahu wa ta'ala. Do të ne kina suratul Baqara, është sure e gatë. Ne kina surën, cila sure është ma shkurt në Kur'an? Nas, apo? Apo dhe një sure tjetër? El Kauthar, do thot është ma shkurta sure, ma gata është, dhe të surja? El Baqara, do thot se Allahun subhanahu wa ta'ala ka dashtë këtë, dhe sure ma të shkurta, El Kauthar do thot surja ma e shkurt se Allahun subhanahu wa ta'ala ka dashtë kështu. Atër Allah së të ndërshëm, si mënyra që me ditë që ne o sure, një sure e Kuranit, e kuptuam se qëka do thot sure, do të që kur të thuesh dikujt, ta dish se do të qka ti tregojsh ati qatë sure, Ikhlas, apo Kulut Rabi Nas, apo Kulut Rabi Felaki, Felak, do të që nëse e të vetë dikush, ta dish se qka, din ti qka posedon. Sure të Kuranit, Allah së të ndërshëm, në fillim të saj, fillimi dhe mbarimi i surës, është që ka ardhë, do të janë të uqifije, i thonë gjuhën arabe, dhe të uqifije që zgudzon më ndërhin dikush. Fillimin e surës dhe mbarimin e surës nuk ka ati ijtihad me hulumtim me ba. Dhe të ashtu si kanë ardhë prej pejgamberit alayhi salatu wassalam, ne ashtu e thëmë, a do të ashtu që shi ka ardhë pejgamberit alayhi salatu wassalam prej Gjibrilit, e Gjibrili e ka marë prej Allahu subhanahu wa taala, e ka mësua Allahu subhanahu wa taala, dhe ne ashtu shkojmë. Numri i surave në Kur'an që thot Zarkashiu rahimahullah, thot dije se numri i surave në Kur'an me pajtimin e krejt ulemove të dinit të Allahu subhanahu wa taala janë 114 sura në Musafin e Uthmanit radhiyallahu anhu. 114 surë dhe të pajtimi krejt ulemave, dhe të këto janë. Por, a ka khilaf, a ka dikush që i thot janë ma pak? Dhe të ka. Pse, që shtot Mujahidi, Rahimullah, thot që janë 113 surë. Pse 113? Dhe thot se surët ul Anfal dhe Tauba, kanë thonë që janë është një surë. Surët Anfal edhe Tauba. Pse një sure, ato që kanë thonë që është një sure, për shkak se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam me fillimin e surës është nis Bismillahirrahmanirrahim, apo mbarimin sadakallahu alazim, apo jo sadakallahu alazim, nuk do të thotë që mbarimi i surës, kjo është bidat, s'është për pejgamberit alejhi salatu wasallam. Por fillimi i surës është me besmele, e thot surët Tauba. Nëse e qelni surën Tobe dhe e këshirni, e shifni se nuk ka besmele. E do ka dhëmë pashti që nuk ka besmele, është një sure. E ka dhëmë që dhëmë 113, po ajo që janë pajtimi gjithë ulemave që janë 114, dhe surja Tobe është në veti, surja e Anfal është veti, dhe do si këto dy sure të regojnë për një vepër të islamit të madha. Në surët Tobe, Allahu subhanahu wa taala i ka qëtë, dhe thotë në mejdan, një fakin e munafikave. Kurse emrat e surave, ndohën Allah së të ndreshëm në tre pjesë. Emrat e surave në Kur'an, ndohën në tre pjesë. E para është sura të cilët e kanë një emën. Surat në Kur'an e kanë një emën. Edhe kjo është shumica e tyre është, dhe thotë surat e Nisa, El Araf, El Anam, Mërjem edhe tjera. Këto janë do thot sura që e kanë një emën. Kjo është loj i par i surave. Loj dit i surave që kanë ma shumë se një emën. Ka sura që kanë ma shumë se një emën, nuk e ka një emën. Dhe kjo në lasë të ndërshëm është si kur surja Muhammed edhe thuhet surat ul Qital.
Po ashtu në surja Al-Gjathia emërtohet e Sharia. Surja An-Nahl emërtohet An-Ni'am. Pse An-Ni'am? Për shkak se do të përmenden të mirat Allahut subhanahu wa ta'ala në këtë sura. Po ashtu ka sura që kanë më shumë se tre emna. Ka sura që kanë më shumë se tre emna. Surja Al-Ma'ida emërtohet po ashtu Al-Uqud, Al-Munqadha. Po surjet Al-Ghafir emërtohet At-Taul dhe Al-Mu'minun. Do të thonë pas ka sura që ka një emën, pas ka sura që i kanë dy emra dhe ka sura që kanë, do thot, tri emra. Po ashtu ka sura tjera që kanë më shumë se tre emra. Ka sura që kanë më shumë se tre emra. Sikur surja At-Taube. Surja At-Taube, Allah e stëndërshëm, i thonë Bera'a, i thonë El-Fadiha, i thonë El-Hafira. Thot Hudhejfja, Rahimullah, është omërtu që e në suratul Adhab. Kurse Ibn Omer i thot, këna thirë të thot, El-Mushiqa, Shiqa. Kurse thot Harith Ibn Jezidi, thot që u ka thirë surat Tobe El-Mubathira, po ashtu El-Musawira, edhe El-Bahuth. Do thot surja Tobe, pas ka më shumë se tre emra. Kurse surat El-Fatiha, që shka përment, Sujuti, Rahimullah, thot që i ka 25 emra. Sura edhe i ka cek dujsa për e tira, Ummul Kitab, Ummul Kur'an, Sëbal Methani, As-Sala, Al-Hamd, Al-Wafje, Al-Kenz, Al-Shafje, Al-Shifa, Al-Kafje, Al-Esas. Dhe thot Sujuti thot që dhe thot surat Al-Fatiha ka 25 emra. Dhe thot që ne e pam, dhe thot pjesa e parë që ka një emër sura, edhe shumica janë ato, pjesa e dytë ka dy, në ato ka dhe thot që ka dy emra, tri emra, edhe ma shumë se tre. Po ashtu pjesa e tretë e surëve Allah së të ndërshëm, është që një sura, dysa sura e mërton me një emën. Dysa sura e mërton me një emën. E para ka një sura një emën, apo? To në një sura, dy emra, tri emra, edhe ma shumë. E tash, dysa sura e ka një emër. Për shembull, Suretul Bakara edhe surja Ali Imran, dhe thot e mërtohen Zahrawejni, dy lulet. Dhe thot surja Al-Baqara edhe Ali Imran u mërtof kanë me një emër. Surja Felak edhe Nas, kulodhë brabi Felak edhe kulodhë brabi Nas, ju thonë Al-Muawidhe Tejni. Dhe thot të djetë me një emën. Surat të cilët fillojnë me Hamim, dhe thot Hamim, ka sura që fillojnë me Hamim, me këto dy shkronjat, ju thonë El-Hawamim, dhe thot e mërtohën dysa sura me një emër. Këto ishin Allah së ndërshëm emrat e surave që ndonë surat dhe emrat e tyre. Për këtë është mirë që besimtari, kur ta lexon librin Allahut edhe librin më të shtrejnë, që me këtë libër u kanë ngritë këtë dini Allahut, me këtë libër janë forcu muslimant, me këtë libër hecim përbora muslimant, me këtë libër dhe të ngritën në gjennet në shkallë muslimant, e mësmi dit në dysa sende të libri të Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe thot nuk ja vlenë. Për kjo në lasën dhe të ndërshëm prej ka ka ardhë emrat e këtyre dhe ndarja e tyre. Dhe thot me dy emra, me tri emra, me një emër, dysa sura. Dhe thot dysa kanë thonë kjo në konë, dhe thot që shtetë, dysa kanë thonë prej tyre është prej qtihadit, prej sahabeve. Po thot Zërkëshiu kjo është larkë, por ajo që është e vërteta që janë të uqifije, kanë ardhë me urdhë të pengameri sallallahu alaihi wasallam dhe kjo është e rajih, kjo është e vërtetë. Do të thot se këto sura kanë ardhë, do të thot si pas haditheve të pengamerit alaihi sallatu wasallam dhe që pengameri sallallahu alaihi wasallam ja u ka mësue sahabeve dhe pastaj sahabet e kanë qitë në praktikë këtë. Llojet e surave, surat ndahen në dysa pjesë, Allah e së të ndërshëm. Surat ndahen në katër pjesë. E para është, Tiwal, janë surat të gjata, dhe këto janë shtatë. Janë surat të gjata, dhe këto janë shtatë. E para është suratul Bakara, pastaj është Ali Imran, pastaj është Nisa, El Maide, El Anam, El Araf. Kurse të shtata, ka khilaf. Ka diversitet, apo mes ulemonve, dikush thot kjo, dikush ajo,
Të shtata thonë që surat është El Enfal në Tawbe. Pse Enfal edhe Tawbe? E kanë konsideruar se surat El Enfal edhe Tawbe janë një sure. Që e cekë ma herët, se pa besmele. E kanë thonë këto bon një, edhe vjen min një herë pas Arafit, surja, Tawbe edhe Enfal. Por, ajo që është e vërtetë, Allah është të ndërshëm, e dysa prej tyre ka thonë, është e shtata surët Yunus, në radhë. Por e vërtetë edhe ajo që është qëllume, që është surja e Tawbe e shtata në radhë. Në të janë e surët e gata që janë në librin Allahut Subhanahu wa Ta'ala. Kurse diti loj i dytë i surëve, ju thojnë 100 që, apo? Me 100, që ka të kalë numrin 100 e 200. Dhe të kjo loj i surëve, Allah së të ndërshëm, vjen minjarë pas këtyre surëve të gjata. Që i cia këm, pas tive shtatave, i vjen surët me 100 që, dhe të që i kaloj 100, 200 dhe ajete. Për këtë, Allah së të ndërshëm, janë të këto surat, të cilët ledzohen minjarë pas këtyre të gjatave, për shkak se janë të gjata dhe shumica e njerëzive, me hi njoni me të ledzue surët të Nahl, apo surët të Bakare namazë, do të ndihmoj që si të lexon namaz zon ankohen. E me morë me të lexue më shumë, do thot, është tir. E treta lloj i tretë është el methani, do thot methani ju thonë në gjuhën arabe valla të ndershëm, ato të cilat janë pas çinxheve, do thot, më pak se 100 ajete që kanë. Pse? Se këto janë ajete sure më të shkurta, të cilat përsëriten më shumë në Kur'an. Ato të cilët lexohen dhe përsëriten më shumë, i thënë me thani për shkak se përsëritet. Kurse lloji i katërt është al-mufassal, do thotë janë ato sura, ju thonë surave të cilët fillojnë prej surës Kaf, njërë në fund të Musafit. Pjesa e katërt, lloji i katërt i surave që ndahen, janë surat të cilët fillojnë prej surës Kaf, deri në fund të librit të Allahun Subhanahu wa Ta'ala. Ulemon të dinit Allahun Subhanahu wa Ta'ala, ka dhënë dikush që këto janë surja prej surët të Al-Kaf, filan, dysat kanë thonë prej surëve Al-Hujurat, dhe kanë thonë prej surës Al-Qital, surë Al-Qital, cilë të thamë nështë? Muhammad, surja Muhammad, dhe thotë Qital, e ka emrin. Për këtë Allah së të ndërshëm, to janë, do thot, janë të cilët surët të cilë kanë thonë ulemon prej Kaf, Hujurat edhe Qital. Kurse Zërkeshiu edhe Sujuti thonë që ka më shumë se 12 mendime në këtë. Por, do thot, ne nuk him të mendimet se cilët kanë thonë, por do thot, aje që është ma e sakta, do thot, këto janë. Pastaj ndonë surët të lesë të ndërshëm tre pjesë surët të gjata, të mesme dhe të shkurta. Të gjata, të mesme, të shkurta. Surët e gjata janë prej në fillim teri surët ul buruq. Surët e gata, prej në fillim teri surët ul buruq. Surët e mesme janë prej surët e tariq, teri surët ul bejjina. Kurse surët e shkurta, fillojnë prej surët zel zela, teri në fund të Kur'anit. E surja Fatiha, a hintet gatat apo hintet shkurtat? E ulemon të dinit Allah, subhanahu wa ta'ala, ka thonë, janë ato që jenë prej në filimit, edhe dysa ka thonë prej tyre që janë, dhe thotë prej surave të shkurta. Radhitja e surave. Radhitja e surave, Allah së të ndërshëm në librin Allah, subhanahu wa ta'ala, thamë, është të uqifije. Kjo është mendimi maj vërtet. Edhe në këtë kanë shku ulemon. Janë të uqifije, dhe thotë që janë si pas urdhrit të pejgamberit alayhi salatu wa salam. E para është, do thotë, në atë nivel që ka nërë surja, Al-Fatiha, Bakare, Al-Imran, Nisa, kështu, teri surët të Nas. Do thotë, ashtu si në ka mësu për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Dhe kjo është, do thotë, tërtibi i Kur'anit dhe nuk guxon kush të androje, do thotë, këtë. Thotë, Ebu Bekr el-Enbari, surat edhe ajetet edhe shkronjat, kretë janë nga ona për nga merit aleyhi salatu wasallam. Që në kam su për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Thot kush e merë e ndronë vendit një surë, do thot e qëtë para, këtë surën tjetër e qëtë mbrapa, thot aj e ka, ka prish, do thot radhitjen e Kur'anit. Do thot e merë një surë e qëtë aton, këton, do thot para mbrapa, do thot e ka prish radhitjen e Kur'anit. Thot e kërmeni, rahimahullah, radhitja e surave në këtë formë që janë, të të hua min indila, janë prej Allahun subhanahu wa ta'ala,
ashtu qishja në lohul mahfuz në këtë radhitje. Me këtë do të qishja në radhit në Kur'an, ashtu janë lartë edhe në lohul mahfuz. Kurse thot e tibiju, thot ka zbrit Kur'ani mës pari kret në lohul mahfuz. Pastaj ka zbrit thot në qjelin e dunjas, pastaj ka zbrit pjes, ajete, thot, në bëni halal. Ajete, thot, teri sa është vendos në librin Allah në Musaf, ashtu si kur është sot. Do thot, është në atë formë që është në lohul mahfuz, është edhe, do thot, në Musafin që e kina ne sot, mes nesh në dur tuana. Thot, Ebu Bekr Gjafer e Nuhasi, me të vërtet çështja e sureve të Kur'anit, në këtë formë, në këtë radhitje të që kanë ardhë, janë prej pejgamberit alayhi salatu wassalam. Thot, Ibn Hassari, thot, radhitja e sureve, dhe ajeteve që nëvue, thot këto janë konë mes wahit, do thot që i ka arë Gjibrili dhe ja ka mësu pejgamberit alayhi salatu wassalam. Dhe kjo është më e vërteta dhe këtë në këtë shkojnë ulemont e dinit Allahut subhanahu wa ta'ala. Sa i përket radhitjeve të surave në lexim, do thot kur të marrësh të lexosh, do thot Kur'an, a duhet të shkosh si pas radhitjes që janë Kur'an, apo jo? Dhot, nuk është vajib me shkue si pas radhitjeve në tilave, dhot. Nuk është, dhot merë me ledzu Kur'an, a duhet me ledzu na, apo ledzon Bakare, pasta i ledzon Nahal, pasta i ledzon në gjuzin e fundit, dhot, nuk është vajib, nuk është obligim me shkue, dhot, me radh, me ledzue Kur'anin, por është e preferume, është mirë me shku me rend, do thot e sosën, do thot e sos me rend, por nuk është obligim që të shkojsh si pas që janë surat radhitme. Thot illa fil talimin e subjan, përvec se në mësimin e fmive. Pse, thot, është mësimi i fmive, nëse do mi jamësu Kur'anin, është mirë, thot, me fillu prej në fund të musafit. Pse, se surat janë ma të shkurta, edhe fëmija e kop, për shembull me marrë fëmijën, për shembull 5 vjet apo 6 vjet, edhe me ishtimi thon hajde surat al-Baqara, kur sot kjo, ai fëmija e kishë sa façë ka. Kur ta kshirje kuku su mësof ka kur një herë. Amë kur t'ja marr surat al-Ikhlas, dy vija, a shkurt kona, hajde nisën. E nis kur ta. Tona ai ushtron trunit, tona merr pak një ajet më djat, tona vjen surat, i dimë ne që janë vjen më të gatë, pastaj i çelë truni, edhe hecën përpara inshallah. Vesh do sabër. Me mësu fëmijën Kur'an do sabër, sidomos hafiza më bë. Do sabër me ulidh dikush për fëmijën, do thot do shumë mund për me mësu, me ja mësu librin Allahut subhanahu wa taala, inshallah Allahu na mundson. Urtësia e sureve në Kur'an. Pse 114 sure në Kur'an? Surat Allah të ndershëm ka Allah subhanahu wa taala, ne kemi thonë se në çdo sen ka urtësi. Po edhe në surët që ndajt, në kaq sure, ka urtësi. E para është Allah të ndershëm se njeriu i cili do në me mësu Kur'anin, përmallohet. Dhe përmallohet dhe kur e mëson një sura, e mëson alhamdulillah, kam thënë alhamdulillah, na? Qitë kur e mëson një sura, thot, sosa Bakaran. E di, këtë vullat. Pastaj kur të mëson Bakaran, thot, e kam sosa një sure tjetër. Pastaj e kam sosa një sure tjetër. Pastaj, çdo heraj që e mërton një sure, a i duket vetja që ka esë për para. Dhe ka vullnet me mësu tjetërën. Edhe si kurse të i shkon këtë një sure, 600 faqe, për këtë kjo është urtësi që të nëzitët ajtë për malot me mësue ma shumë. Di është Allah së të ndërshëm, pastaj, çdo sure ka qëllimet e saj. I ka urtësi të saj. Ka tematik në veti. Ka urtësit e saj. Nëse ndonë në shikëm surë të Jusuf, qka marë na, qka përfitojnë për e surës Jusuf? Dhe të shetë që surë të Jusuf në tregonë diqka, që diqme për Jusufin a.s. për sobrin e babës e ti, për mundin, për sakrificën e kështu më radhë. Nëse merë dhe shikojnë surët të tobe, të kalzonë për qka? Të kalzonë për munafikat, ja kanë zerë munafikave në majdanë. Nëse mërë, letëzon surët e lënë falë,
E kështë se të ka zonë për reglat e luftës dhe plaçkat e luftës dhe kështë më radhë. Nëse merë surën tjetër, e merë dhe shikon diçka tjetër të regon. Në gjdo send ka urcit e saj në gjdo sure. Pashtu Allah së ndërshëm tre, ashtu, pastaj në surë kjo kuptohet se nuk ka qëllimi mrekulli që veç që jenë surët e gjata. Por e panë dhe thamë në surët Kauther është e shkurt. Tre jetë. Por në të dyjet ka urcit dhe ka mrekulli, ka mugjize. Dhe katërta është që në surët, që është që ma letë me surë, me mësu librin Allah, në vëndqati të fmint të cilët janë të vegjel. Pashtu Allah së të ndërshëm librat, libri Allah të fane vë të ala, është ndatë në 114 surë. Edhe venjaron librat të cilët janë shkruën, cili libër ka radhitjen ma të bukur, ma të mirë njëzit, shkojnë të ta, cili ka përmbaqen titull, nën titull, në pika, nën pika, nën saj, e shë që ka një radhitja, të çuditshme, libri Allahut subhanahu wa taala, radhitja prej kujt ka ardhur? Ka ardhur prej Allahut subhanahu wa taala, prej krijuesit të tokës dhe të qiellit, që Allah subhanahu wa taala din çdo send, dhe ka radhit këtë libër në formën që të njerëzit ta kapin më shpejt dhe ta mësojnë më shpejt, për këtë Allah subhanahu wa taala ka thonë që ne laqad yasarna al-Qur'an li-dhikr, ne ja kena lehtësuar çështjen e Kuranit për mësim. Nuk ka libër më i lehtë se me mësu librin Allahut subhanahu wa taala. Po ashtu njeriu kur të lexojë Kur'an, sar kur të asocioni sure për urtësive është pushon. Apo kam sot surën Bakare. Kam sot surën Ali Imran, pushon pak. Si një ti kafa, pa lexon, dhe sos një sure, dhe me pushu. Dhe do të edhe leximi Kur'an, libri Allah, si një musë, si kur një udhëtar. Merë njëri një udhë, njëri kur merë udhëtim, a jetë sa andalët dikund. Ka nevoj pak me ndalë, me pushu. Kthelët, kur të kthelët, pas të hajde bismillah ka, prap, nevoj vullnet madhë. Edhe aj që lexon Kur'an, kur lexon, pushon pak, pas taj prap përmalohët dhe filon të lexon librin Allah, subhanahu wa ta'ala. Po ashtu Allah së të ndërshëm prej urcive është se ai cili merr dhe e shijon do të mësimin e surave të Kuranit, ai është prej tyre të cilët ngrihet lart te Allahu subhanahu wa taala. Hadithin e Anas e gjithë e dini Allah së të ndërshëm, do të një njeri i kur e ka lexuar suratul Baqara dhe Ali Imran, jadda fina, do thot është ngrita njeri, është bë i madh ai njeri, ka pas peshkë njeri. A nuk është shkon e vërtet për nga meri sallallahu alaihi wasallam kur ka nisë ushtri, apo një tokë të ushtarve, për nga meri sallallahu alaihi wasallam i ka thonë, kush e di surat ul Bakara? Ka thonë njoni, unë ja rësullam, ti e komandant i tyre. Dë thot, kjo punë e madhe. Dë thot, kush e kam su surat Bakara? Po nëse di ma shumë, nëse di halo ma shumë, komandant. E sot vallat të bajnë në general, po, por është meselja edhe atë shumorina që pëjpën general dhe oficir. Heq, kur ta shofsh, fa po një selam, fa kupton se unë jam filoni, ja kupton. Dhe të pëse, se nuk ka, dhe të me qka? Ose me rëshfet, ose me njoftësi, ose dikushat, a pe më shelisi, qita, kupton venet anem, të regoj ke një person, thë pa ta morë leje. Jo, këto të rejet, ato të vjetrat. O, tha, ku për shkujti shpia pa vull foto? Ska vull hiq. E këshiri, a dhe baba të plesh pak e dy se janë provu, dhe të mërë shko prapë se kanë me të mshel ti, kanë me të thonë falë se kje lejen, e, tha mu pik baba, shko, tha në une drejta tje shko, kur shko, tha tja, ti e ke falsifiku. Qish mërë une e kanë falsifiku, ti e ke mërë, dhe të pseses do me pranu gabimin, ta ka thonë lejen ish pa vu, lakotan. E kjo është kur të aktivizot njofësia dhe rushfejati, për nga meri sallallahu alaihi wasallam ka thonë, nëse ipët postit një njeri që se meriton, pritë ditën e kiametit. Allah i na rujt. Për këtë Allah së të nërshë, a peshem me Kur'an janë ngritë sahabet. Pa dhe hadithët në i dina që në ditën e kiamet di thot njeri, të ledzo Kur'an dhe ngritu shkollë, ledzo dhe ngritu, na jetin që të ndalë që ati të kemë undalë. Për këtë do të thot libri Allahot, aj që jemëson librin Allah dhe ledzo librin Allah, aj vetëm ngritët e Allah subhanahu wa ta'ala dhe ngritët e njerëzit. Pjesa e ditë Allah së të nërshëm, ajetet e Kur'anit. Që të thot ajet? Në aspektin gjusor, ka ma shumë se një kuptim. Ajet i thonë mrekulli, mugjize. Në aspektin gjusor. Ajet i thonë alame, shenjë. Ajet i thonë ibra, mësim. Me marë, mësim. Ashtë ajet i thonë burhan, argument.
Po ashtu është, ajet i thonë, edhe i thonë, kur çuditë, çështje çuditshme. Dhe ajet i thonë, një grup të njerëzive. Por në aspektin terminologjisë të dinit Allah dhe shëriatit, ashtu thotë, fjali që ka fillim dhe mbarim, është pjesë të cila merë pjesë në librin Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe do të një pjesë një kapitës, dhe do të një surës prej surëve të Kuranit. Kjo është do të thotë ajet. Dhe nëse, në aspektin gjësuar thamë, është mrekulli, dëshmi, dhe, por në aspektin do të thotë fjalët që kanë fillim dhe mbarim, janë pjesë të surëve të Kuranit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Kur thëna fjalën ajet, çka do thot? A e ka qëllim një ajet? A e ka qëllim ma shumë se një ajet? Nëjëherë, kur thëna fjalën ajet, që shtot Ibn Mes'udi radhiyallahu anhu, ajeti më i madh i Kuranit cili është? Ha? Allahu la ilaha illa hua el hayyu el qayyum. Apo, nuk thot të netën e përdojtë Allahu la ja. Kjo është katastrofë. Allah s'ka i vjen. Allahu laja. Do thot, kjo nuk lejohet. Ajetul Kursi duhet më i thon. Ajetul Kursi. E dyta, thuhet ajet, po e ka qëllimin më shumë se një ajet. Sikur fjala i Ibn Mesudit radhiyallahu anhu, thot ajeti më i frikshëm në Kur'an është "Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara" وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرَّنْ يَرَى. Kjo janë një ajeta, dy ajete. Dy ajete. Dhe kjo është pajtim mi krejtë të limonë se këto janë dy ajete. Por, i Ibn Mes'udi që ka thonë, ajeti më i frikshëm në Kur'an, është, kjo do thotë, dhe kush bën një vepër të vogël, të mirë, sa grinca, a i ka me pa, ka me gjithë Allah subhanahu wa ta'ala. Thot dhe kush bën një vepër të keq, sa një grimcë e vogël, a dha atë ka me gjithë. Edhe për atë ka me marrë dënim. Numri ajeteve, Allah së të ndashëm që kanë rënë dakord ulemon të dinit Allah subhanahu wa ta'ala, ato janë Allah së si, 6200 ajete. 6200 ajete. Pas tinve ka mahabet. Do të në basë, Do kanë thonë 6204, do 6204 muajet, do 6207 muajet, do 6209 muajet, do 6225, do 6236. Këto për do thotë krijesura, ajo që kanë janë, do thotë që janë pajtim i krejt ulemave që s'ka muhabet, janë 6200 ajete. Pse? Shkaku, pse di këto numrat i cekëm, këmë dykush 204, 214, 17, 19, 25, 36. Shkaku Allah së të ndërshëm se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, kur e ka lexue ajetin dhe u ka ndalë në fund të ajetit, ka pushu, pastaj e ka nisë tjetrin. Tërisa të kuptojnë sahabët që qëtu usos ajeti, qëtu mbaroj ki ajet. Pastaj ka vazhdu. E, pastaj dikush e ka dëgju që ati u ka ndalë. Pastaj pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, kur e ka lexue, e ka lexu ajetin e parë dhe e kanë gjithë me ajetin e ditë që përputhët kuptimi, të lidhët kuptimi i ajetin e parë me ajetin e ditë. A më ndosht të ajtë që së konë prezan në pjesën e parë, ka mëndu se krejt është një ajet. Pre qëtu është është khilafi, kur gjithë s'ka tjetër? Do thotë, dikush se ka mri prej në fillimin kër u ka ndalë për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Pa e ka, a i më ndosht se krejt se ajeti parë ditit i ka lidhët kuptimin një tjetër dhe ashtë një ajet. Radhitja ajeteve Allahs të ndërshëm në Kur'an edhe ajete të cilët kanë ardhë në Kur'an ashtu e kanë njëtën dispozit, njëtën rregull, do thotë që është prej urdhrit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe nuk ka khilaf. Edhe ajete do thotë janë me urdhër të pejgamberit alaihi salatu wasallam, pse se nuk ka asnjë që kundërshton këtë për shkak se thotë ka ardhur Xhibrili te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka thonë da'u aje këdha fi maudi këdha, venja ajetin këtë ajet në këtë vend. Dhe thot prej Gjibrilit, i ka thonë, Muhammed s.a.s.m. këtë ajet, kja ajet e ka vendin qëtu. Këtë ajet vene në këtë vend. Dhe thot është radhitja nga ona e pejgamberi s.a.s.m. ashtu që e ka mësue Gjibrili a.s. Këto e në dhe së të ndërshëm disa
Tham që surat edhe ajetet ne, do thot edhe surat edhe ajetet, dim që ashtu që ne kam supe nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Qysh e kuptojmë që kjo sure fillimi dhe mbarimi, dhe që për nga meri sallallahu aleyhi wasallam ne ka të regu që sura Fatiha, hije sebal me thani, shtatat të cilët për sëritan. Kjo është, pas e për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, ka thonë, kush i ledzon dy ajetet e fundit të Bekaras, do t'i mjaftojnë. Do të dy ajetet e fundit cilët janë? Është amen e rasuli, apo? Do të dy ajetet e fundit të surës Bekare. Do të kja është urdhër që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë vëllazë të ndershëm thamë, do të thotë që në librin e Allahut subhanahu wa taala ka mrekulli dhe ka sende të çuditshme. Ne cekëm dersin e kaluar, thamë që cilën sura përmendet në çdo ajet fjala e Allahut, emri i Allahut Allah. Apo a mund dikush e gjet mbas dersit, ai një vëlla e gjet do thotë dhe kallëzoi që Suratul Mujadala, dhe kjo është libri i atij vllajt inshallah e mërtona. Do thotë Suratul Mujadala në çdo ajet përmendet fjala e Allahut subhanahu wa taala. Ajeti ma i gjatë në Kur'an është fa asqayna kumuhu, prej të cilit ju japim të pinë ujë që Allah subhanahu wa taala ka zbrit. Do të ajeti ma i mfali fjala ma e gat, do të fjalia ma e gat në Kur'an është fa asqayna kumuhu. Kjo është do të fjala ma e gjatë në Kur'an. Kurse në librin Allah subhanahu wa taala dihaja njëna mbas tjetrës, dihaja ha ha që vjen njëna mbas tjetër, vetëm dy vende janë Kur'an. Vetëm dy vende ekziston. Do të është në ajetin e parë uqdatun nikahi hatta nikahi hatta. Do të ha ha. Do të për çështjen e martesës së kurcet Allah subhanahu wa taala, do të derisa të kalon afati, do thotë që mos më shpejtu më martu derisa të pastrohet ajo bashortë që u ka ndalë ti burrit apo që i ka vdek burri. Do të dihaja. Edhe suratul kaf la abrahu hatta, la abrahu hatta, dhe të nuk e luj vendit të risa, të rrin, nuk të pushoj të risa, të rrin ato ku të zatjekët me Khidrin. Dhe të thamë që në Koran ka sende dhe të qudiqme mrekulli që ka pru Allah subhanahu wa ta'ala. Për shembull, në surat të Bekare, në jetin e borgjit janë 33 mima. Të e vetëm pak më dofru që mi ditë disa sajnë, se nuk onë obligim këto mi ditë. Po, në surët, në jetin e borgjit, 33 mima janë. Nëse e merë kush është e shpia, shkon a jeti ma i gotë, në cëllë një faqës, edhe e veq e vene këshire këti, dhe t'i gjojsh 33 mima. Të e në urëci që Allah subhanahu wa ta'ala, kurse në jetin 4 të, dhe thotë, edhe në jetin dhe thotë në surët të lëhud, dhe thotë ashtë 16 mima janë në një ajet. Këto janë disa urtësi që Allahu subhanahu wa ta'ala na i ka dhonë. Për këtë Allah e së të ndërshëm, lusëm Allahu subhanahu wa ta'ala që Allahu të nabanë për tyre që të mësojmë librin Allahu subhanahu wa ta'ala. Kurse javën tjetër, inshallah, dhe të flasna për surët me kase, me dinase. Pse uleman qatë që janë kujdes për surët me kase dhe me dinase? Cilët lojët e surëve me kase dhe me dinase? Cilët surë ka khilaf të cilët janë, a janë me kase apo janë me dinase? Pastaj qysh ne mujna me i kuptu surët cilët janë me kase dhe me dinase, dhe thot, dhe pastaj dalimi i surëve qka janë me kije, dhe thot me kase dhe me dinase, dhe lusëm Allahun subhanahu wa taala që Allahut na jap sabër dhe durim dhe dobit të cilave, me qëfar dobi e kena në mi ditë surët me kase dhe me dinase, lusëm Allahun subhanahu wa taala që Allahu të na jap sukses dhe bereqet, lusëm Allahun subhanahu wa taala që Allahu të ndihmon muslimanëve kudo që janë, kom t'ja forcon dhe me fitore inshallah sa më shpejt i gëzon. Ku e kena çullu është prej Allahut, ku gabojmë është prej meje dhe prej shejtanit. Lus Allahun subhanahu wa taala që Allahu të na falë gjithve mëkatet dhe të na bashkon gjithve në xhenetin e Allahut me pejgambert e Allahut, me shahidat dhe me njerëzit më të mirë. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu ju shpërbleft për sabrin. Allahu Allahu